É minha chaminha, hein? É minha chaminha. Vosh me për prodhim. Që të duhet të rejlën të parë, ka ndojnë një dhomë shkrije për misha që të... Tu kemi një të duhet të preso, tu është dhe parti... Po, po bërën të duhet. Po, bërën të duhet. Për pjesën e fast foodit. Ska asgjë mangët nga një fabrik në Gjermani. Masazhimit, tu pasaj kalon në pjesën e ndëtimit. Mendimin e... Në qo se tani na vjen një kapacitet 2 fish, ne mundemi ta përballojmë. Gjithë që lidhen me prodhimin, nuk kanë më asnjë hak burokratike dhe asnjë nevojë që të shkojnë të rrinë në derë të bashkive të komunave direkt me AZBR-n, me miratim të Këshillit Kombëtar dhe leja në dorë komuna apo bashkia duhet të detyruar vetëm të zbardhë lejen dhe ata marrin vetëm taksën e ndërtimit për katët me tarifë. Kjo është lidhur të gjithë atyre që punojnë në fshat, ne ju japim mesazh shumë të qartë. Rruga jon është kjo. Kush do mbështetjen e qeverisë shqiptare e ka atë në bazë të projekteve të sipërmarrjes që krijojnë vlerë të shtuar dhe zinxhir vlerash për mbyllje të ciklit të prodhimit, të përpunimit brenda vendit dhe për rritjet e eksportit. Prallat e subvencioneve të shpërndara në qindra e mira thërime për njerëz që mbas kaq shumë vitesh rrëpatje në përfusha janë akoma në stadin e bujkërobit, ne nuk dëgjojmë. Ne duam të mbështesim bujkun fermerin shqiptar që thet në sipërmarrës. Dhe prandaj të gjithë ata që kërkojnë mbështetjen tonë e kanë atë të garantuar nëse garantojnë projekte cilësore, nëse garantojnë programe zhvillimi dhe nëse garantojnë që të jenë vazhdim i këtyre shembujve që vijnë pikërisht nga Shqipëria rurale, që vijnë pikërisht nga fshati. Dhe sa më shpejt njerëzit vendisohen për këtë, aq më mirë do të jetë për ta. Sepse nga një anë janë fondet e qeverisë shqiptare, por nga ana tjetër si vend kandidat në Bashkimin Evropian ne mund të përfitojmë shumë herë më tepër fonde nga Bashkimi Evropian, por Bashkimi Evropian nuk jep para për t'i hedhur në lumenjtë e mbijetesës dhe nuk i shpërndan parat e veta për lëmosha, që nuk nxjerrin askënd nga varfëria, por vetëm e kthejnë varfërinë në një status social, siç ka ndodhur për 20 vjet në fshatin shqiptar. Unë dua t'i bëj thirrje edhe sipërmarrësve në qytet, atyre që kanë akumuluar kapital kryesisht në industrinë e ndërtimit, që të kthejnë syt nga fshati dhe të fillojnë të investojnë për zhvillimin e qëndrueshëm dhe rritjen ekonomike të qëndrueshme, por dhe rritjen e qëndrueshme të kapitaleve të tyre. Ka disa shembuj, ne duam të ketë dhe më shumë.